Ndërsa, do të flasim fillimisht për vrasjen e Demir Baskës, 57 vjeçarit, mbrëmjen e djeshme në qendër të qytetit të Fierit, ndërsa ekzekutimi i tij ka sjellë fillimisht plagosje rëndë të 57 vjeçarit Baska dhe më pas ka ndruar jetë rrugës për në spital. Ai është qelluar me breshëri plumbash, sapo po hipte në makinën e tij tip Audi dhe policia ndërkohë ka gjetur në vendin e ngjarjes më shumë se 15 gëzhoja. Por për të mësuar më shumë detaje në lidhje me veprimet e mëtejshme të policisë, kemi në një komunikim telefonik kolegun Krista Qtanu, në këtë moment e nga Firi, për të marrë prej tij detajet më të fundit dhe më të hollësishme në lidhje me këtë ngjarje. Kristan, të përshëndes, veprimet që ka bërë policia, që prej mbrëmjes së djeshme dhe sot, çfarë është zbuluar, çfarë është gjetur? Përshëndetje. Atëherë, rreth orës 22:05 minuta në Fier ka ndodhur një ngjarje e rëndë, është vrarë me armë zjarri Kalashnikov, një fjerake i moshës 57 vjeçe, i cili ngjarja ka ndodhur në vëndin e quajtur rreth rrotullimi i Vlorës, ku pran një qendre tregtare. Pikrisht në momentin që viktima po ishte që brenda makinës tia, ndërkohë është qelluar me breshëri automatiku nga një makinë tip Benz, e cila bashkë ka qelluar në trupin e 57 vjeçarit, ka është larguar me një nga vendi i ngjarjes, ndërkohë është njoftuar policia dhe gjafisha më fal dhe ambulanca e spitalit Ronald Fiet, që kanë ardhur në vend ngjarje, është marrë viktima është marrë çuar në spital, por fatkeqësisht ai kishte ka humbur jetën nga plumat e shumta që janë qelluar në trupin e tij. Policia gjatë orëve pas ngjarjes së këtij ekzekutimi, kiço. Policia me njëherë ka pasi ka marrë informacione lidhë me këtë ngjarje, ka shkuar në dhe pika kryesore ku dyshohet se mund të kalonin mjeti me cilin ka qelluar personin në fjalë, dhe mbas një orë është marrë një optim se në një kryqëzimin e Daullasit rreth 4 km, 5 km nga vendi i ngjarjes është parë një makinë e cila ishte përfshirë nga plagët. Ka ardhur policia me një dhe një mjet zjarfikse nga ngjarje. Makina është fikur, po është shkrumzuar. Pra, ndërkohë që policia ka bërë një kontroll imësisht dhe ka gjetur një dy automatik pjesërisht edhe një pistolet pjesërisht në sipas policisë të djegur. Pra, janë armët e zjarrit, të cilat janë shqiruar 57 vjeçari i Irak. Dhe aktualisht sot mjesë ndodhemi te vendi i ngjarjes dhe pam që makina e djegur ishte hequr nga vendi i ngjarjes dhe është çuar te ekspertim në policinë e komisarit të Fierit. Ndonjë person apo disa persona të dyshuar për këtë ngjarje është bërë sekuestrimi i pamjeve filmike nga bizneset të zonës që mund të kenë firmuar atentatin, kiço? Padyshim kjo ndodh gjithmonë sa që ndodhen ngjarje, policia domethënë policia sekuestron të gjitha kamerat e veçkimit që ndodhen në njësit tregtare dhe besoj se edhe këtu domethënë i ka marrë këto dhe ende domethënë po jeton dhe po jeton me çështjen e pyetë domethënë edhe nga prenesh për raportet e vesh se si sa çfarë arme janë gjetur në vendin e ngjarjes dhe çfarë qëllimi ka qenë ngjarja është përgjigje policisë ka qenë ne në këtë moment ne jemi në çështje në momentin e hetimit, kështu që do të zbardhim ngjarjet dhe pastaj do flasim për lidhje me këtë ngjarje të rëndë. Kanë zbardhur as pistat e mundshme të hetimit në lidhje me këtë ekzekutim, apo jo? Nuk kam informacion, as zbardhur pistat e nuk kam informacion në lidhje me ngjarje. Kristaq, për komunikimin e drejt për drejt që patëm bashkë.